Interesi më i madh në raundin e dytë të regjistrimeve është për programet dyvjeçare profesionale që premtojnë punësim të menjëhershëm pas diplomimit. Kreu i Rrjetit Akademik Shqiptar thekson se që në nisje të fazës së parë, maturantët po tregojnë një prirje të qartë drejt degëve praktike të orientuara nga tregu i punës. Fillim vrullshëm mund të kenë pasur programe dyvjeçare, kurse programet e tjera kanë atë ecuri, thashë deri në ezaurim të kuotave të mbetura nga raundi i parë dhe pastaj vijojnë dhe programet e tjera që mbase në raundin e parë nuk patën ato pritshmëritë, nuk arritën pritshmëritë e tyre. Vetëm në nisje të fazës së parë është regjistruar gati 1/3 e aplikantëve, që sipas Xhelaj tregon një ecuri pozitive. Ky trend reflekton kërkesën e lartë për vendet e lira të mbetura nga raundi i parë. Priten 6300 maturantë të regjistrohen, sepse aq kanë aplikuar në raundin e dytë, nga maturantët që ngelën po nuk u regjistruan gjatë raundit të parë dhe ata që erdhën nga provimet e vjeshtës. Nuk ka mbaruar akoma faza e parë dhe ne po i afrohemi 2000 maturantëve. Është një ecuri e mirë, se do të thotë gati 1/3 e maturantëve aplikantëve të raundit të dytë po regjistrohen që në 48-orëshin e parë. Ata që nuk arrijnë të regjistrohen në këtë raund, do të kenë mundësi të aplikojnë më vonë në fazën e lirë përmes portalit U-Albania. Pjesa tjetër pastaj që nuk arrijnë të regjistrohen, kanë edhe fazën e lirë, e cila vijon në fakultet, por gjithë procesi kryhet në portal dhe për të verifikuar kriteret hyrëse, qoftë mesataren, qoftë kuotat, qoftë dhe kriteret e veçanta të universiteteve. Bazuar në të dhënat e Rrjetit Akademik Shqiptar, deri në fund të dy raundeve, pritet që mbi 21.000 maturantë të kenë siguruar një vend në auditoret e universiteteve të vendit.